Sot Shkodra ka nevojë për më shumë paqe, por nuk ndodh shpesh që mesazhi i priftërimve gjatë predikimit të tyre ti drejtohet drejt për drejt kriminelve dhe vrasësve. Gjatë meshës kushtuar dy vjetorit të shenjtërimit të Nën Terezës nga Shkodra, Dom Arturiaku ju drejtua atyre që shkrepin armët e marrin jetë njerëzore. Kam apel për ato njerëz që sot vrasin. Për hatër të Zotit, mos me vrasje. Mos me dhunë, mos të harrojmë se na mundëna me i pështu policisë, mundëna me i pështu shtetit, mundëna me i pështu gjykatave, por s'mundëna me i pështu Zotit. Dom Arturiaku kësaj radhe la më njanë politikën, pasi ajo tha ai e merë përgjigjin nga populli. Unë sot nuk kam apel as për qeverinë, sepse qeveria e ka ditën kur dhe gjykohet, kur tit koha e votimeve. Ndërko, miliona njerëz në përbot kanë kujtuar sot në Nën Terezën në dy vjetorin e shenjtërimit të saj nga Vatikani, por shqiptarët kanë më shumë arsye të festojnë shenjtërimin e Nën Terezës si bia shqiptare. Edhe politika në vënd ka kujtuar sot dy vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës nga Papa Francesku.